Vazhdo. Po s'je njeri, nuk je asgjë. Bektashizmi gjithmonë ka qenë urë lidhëse midis lindjes dhe perëndimit. The Bektashis have always, Bektashism have always been a bridge between uh, East and West. Ne kemi treguar me histori. In history, if you see, we have shown it by deeds. I thash dhe Papa, që pa, I have seen, Papa I have Francesco. said this uh, to the Papa John Paul, even the Francesco. I have said to this to him. Në qoftë se kohën e Perandorisë Osmane, bektashizmi ka qenë një i tërë, Tashti edhe bektashizmi është ndarë shumë shtete. Edhe duhet që edhe ardhja e komunizmit, duke qenë qendër botërore, këtu ka shkatërruar gjithçka. Dhe ne po mundohemi ta ringrëm këtë, që të jemi gjithmonë faktor paqe, dashuri dhe mirësie. Bektashit janë kundra cilitdo që ë, që shkel rregullat dhe ligjet e shoqërisë njerëzore. Sa për pjesën fundamentaliste të të islamit, xhihadistët e që janë ato rrymat e tyre, janë absolutisht kundra tyre. Në regjimin komunist të gjithë besimet në Shqipëri kanë qenë të mbyllura. Çfarë fati kanë patur të gjithë besimet e tjera në Shqipëri, atë fat ka të pasur dhe Bektashin. Regjimi komunist sikundër uh, i dërnoi, vrau, ë, pushkatoi priftëri katolik, ortodoks, hoxhallar, ashtu vrau e preu edhe dervisha e baballar, klerë Bektashi pa fund. Dihet që armiqtë e njerëzimit janë tre. E para, First one is ignoranca. the ignorance. E dyta, The second one, varfëria. the poorness. Se ata manipulohen shpejt nga You can politika. manipulate them very fast from the politics. E treta, The third one, egoizmi personal. personal ego. Të treja këto The three of them të luftohen duke patur ë, bashkëpunim midis njëri tjetrit.